sepse drejtuesit e policisë bëjnë pazare dhe gjithë mledhja akumulohet tek policët që qenë informacion. A e dini ju se po të kishte dalë në shesh edhe tishte peshkuar edhe sistemi Memex, sot do i kishe policë të gjithë rrugët duke vrap bandat policët, pse kanë informuar dhe pse kanë shkruar për grupet kriminale. Kjo është situata me rëndë për cilën ministri i brendshëm dhe gjithë qeveria nuk du të vrapojnë. Dhe me thënë, s'kemi parë gjë akoma, të thua? O, s'kemi parë. Sepse e peti se qëfar ndodhi, gjithë policia shtetit, ka ditë ka qenë një pjesë e policisë shtetit, ka qenë në Athinë, që kërkojnë policët në Athinë? Qëfar kërkuan kryetarët e bashkive në Athinë? Qëfar kërkuan ministrat në Athinë? Asaj ngjarje. E braktisën gjithë Shqipërinë. Do të bëjnë analiza. Politizojmë. Un jam se kjo ngjarje duhet ja tani do të dalë ministri Balla. Se ka dalë na ka thënë se çfarë ka kap me ato spaqatorët e shpërndarësit e drogës. Okej. Okay. Tjerë i bredhin atje i vrasin policët në Kopaqe. Po? Kjo është turpi më i madh. Dhe drejtoria e përgjithshme e policisë duhet i vë gishtin kokës me këtë ngjarje. Bijem plotësisht dakord. Po. Zoti. Dhe për të mbetur tek ngjarja se duhet po nisë të shtohet diçka. Çështja është që kjo ngjarje duhet parë në kontekstin e një ngjarje lokale, sepse historia çfarë ka treguar në Shqipëri nuk është ndryshe, po themi, formimi kulturor, ndoshta edhe sjellja sociale e një individi në një metropol si Tirana, sesa në një zonë më të izoluar, më lokale. Për shembull, vitin 2014, pra 10 vite më parë, i ndjeri shefi i komisariatit Adem Tahiraj u vra në Shijak në kryet e detyrës nga një individ i Fortit Lagjës, vetëm se ai guxoi policia të ndalonte për kontroll automjetin e tij. Pra, kuptoni çfarë ndodh në këto rrethina. Dhe këtu ndoshta mund të jemi para kësaj ngjarje që ka qenë diçka e akumuluar. Po kemi mitin e papreshshme pastaj. Nuk duam të kalojmë vetëm në analizë, Eni, por Shëmsiu tha diçka pra që mund të ishte shmangur nëse efektivi i forcave shqiponja do të kishte reaguar. Po pra, po ai nuk e ka pritur ndoshta. Ai ishte i trajnuar ky efektiv si duhet. Tani forca vet emërtimi i kësaj force, forcë e posaçme, prezumohet që efektivet nuk janë të nivelit bazë, po themi, po kanë disa dhëna më të mira, shtesë për të qenë pjesë e kësaj strukture. Nuk themi që janë struktura elitë e RNE-a për të përballur me elementin e armatosur, por janë ndjem të cilët kanë rënë sy, po themi, në sektorin e krimeve, sektorin e rendit, dhe janë këtu. Unë nuk e di nëse pse nuk ka reaguar efektivi policisë. Ka dhe një ligj problematik, e vërtetë është ajo që thotë zoti Premçi. Por nëse policia do të reagonte, pastaj do të kishim një histori tjetër, sepse ligji thotë reagimi duhet të jetë proporcional me sulmin. Pra, proporcional ka armë zoti. Proporcional, ti e ke armën në mënyrë pa ligjshme, unë kam të ligjshme dhe se përdori. E kupton tani çfarë? E kuptoj pra, po nuk ka ndodhur kjo që do donim të ndodhte. Jemi para këtyre kushteve ku para faktit. Efektivi i policisë nuk ka reaguar, ndoshta nuk e ka pritur që mund të precipitojë deri këtu situata.